Po, ju falenderoj të gjithëve se ndjehemi surprizuar në fakt që media tregon interes pasi kërsoj që përbën interes publik jo thjesht dhe vetëm seancat e sotme që janë të një karakteri administrativo penal, por mbi të gjitha për padrejtësi që në dërsimin tim juridik janë bërë të mbrojtur prej meje. Sot jemi paraqitur në gjykatë të Elbasanit pasi i mbrojtur prej meje ka paraqitur kërkesa për ulje dënimi për vitet kalendari 2014-2021, kërkesa këto të karakterit administrativo penal dhe që referohen dhe bazohen në bazë të ligjit për trajtimin e të paraburgosurve dhe të burgosurve të dënuar me vendim formës prerë dhe kemi kërkuar ulje të dënimit në gjykatë të Elbasanit pasi kompetenca territoriale është e kësaj gjykate pasi dhe vetë i mbrojtur prej meje ndodhet i izoluar në ambientet e IEVP Peqin, burg të sigurisë së lartë. Sot u zhvillua seanca e radhës, përgatitësisht për vitet kalendari 2017 dhe 2020 dhe me kërkesën tonë u shty seanca e radhës për të njohur me vlerësimin e sjelljes të prov kjo e paraqitur nga IEVP Peqin. Dua të theksoj që ne kemi kërkuar muaj përpara kërkesa për të njohur me këto prova, prova të cilat nuk janë na janë vënë në dispozicion nga ana e administratës së IEVP Peqin në vlerësimin tonë në mënyrë të padrejtë, pasi këto janë akte që i duhet dhe kanë detyrim ligjor për t'ia vënë në dispozicion palës mbrojtëse avokatit të mbrojtur prej meje Aldo Bare. Dhe duke marrë shkas që ne nuk kishim dijeni për këto prova të administruara sot në këtë proces gjyqësor, kemi kërkuar shtyrjen dhe zhvillimin në një datë tjetër të gjykatës. Por në vlerësim dhe në interes të opinionit publik, unë do dëshiroja ta tërheqim vëmendjen në një çështje të një rëndësie më të veçantë. Në datën 22 dhjetor 2022, nga gjykata e lartë në dhomë këshillimi, pa prezencë të palëve, është marrë një vendim në vlerësimin tonë edhe një herë ritheksoj absurd juridik, pasi është shkelmuar vendimi numër 27 datë 27 mars 2017 i gjykatës kushtetuese që urdhëronte gjykatën e lartë të merrte në shqyrtim edhe një herë këtë çështje, ta trajtonte duke i dhënë akses palëve, duke i dhënë të drejtën e mbrojtjes palëve, duke mos i mohuar të drejtën e palëve për të përfaqësuar dhe paraqitur një mbrojtje sipas referencave dhe ligjit procedural dhe material. Në të njëjtën kohë është përdhosur ky vendim në vlerësimin tonë duke i bërë një puç kushtetues, sepse vendimet e gjykatës kushtetuese janë akte të cilat kanë detyrim ligjor çdo gjykatë e nivelit më të ulët për t'u zbatuar. Në këtë vlerësim dhe analizim të avokatëve, jo thjesht se nuk e përfaqësoj vetëm unë të mbrojtur në Aldo Bare, por edhe një studio tjetër legale, kemi dalë në konkluzionin që trupa gjyqësore, e cila nuk kishte dhe kualifikimin e duhur të përfaqësimit dhe shqyrtimit të kësaj çështjeje, pasi dy prej anëtarëve nuk kanë pasur ekspertizën dhe specializimin e duhur, pasi kanë qenë njëri prej tyre në seksionin administrativ dhe tjetëri në seksionin civil, dhe për nga kompleksiteti thjesht dhe vetëm në një hartë kohor shumë të shkurtër kanë marrë një vendim që ka lënë në fuqi pa drejtësisht dënimin kapital të të mbrojturit prej meje. Në analizë sa më sipër dhe duke vlerësuar pa lishmërinë e kësaj vendimarrje, ne do të ndërmarrim hapat tona të nevojshëm për ta goditur sërish këtë akt pranë organeve më të larta, që është gjykata kushtetuese, por nuk jemi mjaftuar me aq, duke informuar në vlerësimin tonë edhe inspektoriatin e lartë të drejtësisë, duke referuar dhe kërkuar hetim disiplinor për këtë shkelje që kanë bërë gjyqtarët, ju lutem, për këtë shkelje që kanë bërë gjyqtarët për çështjen në fjalë. Në gjykatë kushtetuese ne do kërkojmë sërish rrëzimin e vendimit të gjykatës së lartë si të pambështetur në prova dhe në ligj, pasi na janë mohuar të drejtat tona kushtetuese të mbrojtjes, të pavlefshmërisë të provave dhe të një vendimi tërësisht të marrë në mënyrë të padrejtë
dhe mbi bazë të provave të cilat nuk janë siguruar sipas procedurës së përcaktuar. Po sigurisht që masa e dënimit do të reflektojë mbi bazë një vendimarrje nga organet gjyqësore. Kështu që për sa kohë legjislacioni procedural material dhe na parashikon të drejtën për ta goditur këtë akt në një gjykatë më të lartë, edhe në rast se gjykata kushtetuese nuk do ta marrë sërish në konsideratë vendimarrjen kërkesa tona, ne do adresohemi pranë gjykatës së Strasburgut për lirinë dhe drejtat themelore të njerëzit.